Pas një angazhimi maksimal, sot Prizrenit i kthehet vrapojësia e Prizrenit pas 2500 vitesh. Për të dëshmuar civilizimin e kësaj treve, u tha sot në program të shtatorës, e cila tashmë është vendosur në rrethin e ri të lagjes Bashterhane. Në këtë program ishte kryetari i komunës Shaqir Totaj, nën kryetari Kujtim Gashi, drejtori i shërbimeve publike Qeli Lamaj, si dhe drejtor të shumë drejtorive të tjera të komunës dhe qytetare prizenas të tjerë morën pjesë në këtë program. Kryetari i komunës Totaj tha se sot po përorojmë këtë shtatore si një nga lashtësitë e kulturës tonë 2500 vjeçare. Kjo është bërë me përkushtim të drejtorisë së shërbimeve publike dhe besojmë se kjo do ta ndërrojë qytetin e traditës, kulturës, diverzitetin kulturor. Vrapusja e Prizrenit daton diku 500 vite para epokës sonë. Domethënë është e vjetër 2500 vjet. Mirë po është zbulu diku para 150 vitesh. Kjo është një simbol i lashtësisë së kombit shqiptar në këto treva, po edhe një tregus i një civilizimit asaj kohe për shka unë e besoj që ne shquhemi. Është një dëshmi se ky qytet edhe ky komb ka tradit, ka histori, ka të kalume edhe ka pas edhe kulturë. Prandaj, natyrisht si ideja e cila lindi nga drejtoria e shërbimeve publike është mirë prit, ka qenë një ide e qellume edhe sot, duke ju falenderuar edhe punës shumë të mirë artistit që e ka bo, ne kemi vendosur vrapusjen e Prizrenit. E kemi dhënë një mesazh se Prizreni nuk i harron vlerat e veta, nuk e harron historinë e vet, nuk e harron kulturën dhe traditën e vet, po e shfrytëzon ato për me promovu më tutje këtë qytet tonin, qytet i cili dallohet për ka diversiteti, qytet që është gjithëpërfshirës, edhe vrapusja e Prizrenit e simbolizon qytetin edhe të gjithë qytetarët e territorit komunës Prizrenit, do të jetë këtu si një simbol i jashtëzakonshëm që do ta zbukuron këtë shesh që kemi rregulluar së shpejti, edhe do të jetë një përkujtim për të gjithë vizitorët i cili e dëshmon lashtësinë e kulturës së kombit shqiptar e sidomos të qytetit të Prizrenit. Do mi falenderoj të gjithë që kanë marrë pjesë në një mënyrë ose tjetër që ky projekt mu finalizu, sepse më të vërtetë është diçka që të kalon këto përmasat e veç një projekti dhe veç një qyteti. Drejtori Qeli Lamaj i entuziazmuar tha se kjo shtatore e kësaj figure emblematike sot po ngritet në pedestale dhe kjo tregon lashtësinë e këtij qyteti. Komuna e Prizrenit faktikisht në këtë rast drejtoria e shërbimeve publike e bjen në piedestal vrapusjen e Prizrenit. Është një prej ikonave tash edhe një emblem e qytetit të Prizrenit. Kjo daton shekullin e 5 para erës sonë, ndërsa është gjetur në vitin 1876, ku figura e saj, artefakti i saj sot gjitet në Muzeun e Londër në Britaninë e Madhe. Kështu që ne tregojmë me këtë figurë se një civilizim i hershëm i këtyre trojeve ka ekzistuar bashkë në Prizren. Edhe sot e nderojmë qytetin tonë me këtë ikonë e cila do të jetë simbol i përhershëm i Prizrenit. Vlera projektit ka qenë afër 60.000 euro, kurse është skulptori i mirë njohur Gzim Muriqi, të cilin e falenderojmë publikisht për një punë fenomenale që e ka gdhend edhe sot në bronz që ndron këtu mbrapa nesh vrapusja e Prizrenit. Gzim Muriqi, skulptori i punimit të kësaj shtatore, ka dalur për faktin se kjo shtatore tregon traditën e kulturës tashmë 2500 vite më herët në këtë qytet. Fillimisht e falenderoj komunën e Prizrenit, respektivisht kryetarin, zavendës kryetarin, si dhe drejtorin përkac, i cili ka mundësu këtë projekt për mu realizu, mu materializu. Kjo është vepra ime e tretë e cila lidhet me qytetin e Prizrenit. Unë jam edhe autori shtatoreve të lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe dëshmorit apo herojt Agim Shala, e cila është vendosur te komuna. Kështu që është nder, është privilegj për cilin do artist që mi pas veprat e veta të ekspozuar në kohë edhe në hapësinë. Natyrisht se impakti dhe rëndësia e kësaj vepre, e cila është një artefakt që, siç e tha më herët edhe kryetari, dëshmon lartësinë tonë, respektivisht zhytet thellë, do të thotë 2500 vite mbrapa, tregon për kulturën e cila është zhvilluar për këto treva. Kështu që unë veç uroj gjenerata të ardhshme, respektivisht fatosat që do të vinë që ta gëzojnë edhe urime edhe juve qytetarëve të qytetit. Sa kohë ju ka marrë punimi? Po realisht diku prej fillimit, prej modelimit, argjiles, pastaj procedurat teknike deri te ajo finale është afërsisht 4 muaj.
ka zgjatë procesi, do të deri në deri në bronzë. Kurse kësaj shtatore dhe angazhimit të komunës dhe kryetari Tota i gëzohen edhe shumë prizrenas pjesëmarrës të sotë. Po mirë shumë, ka punu mirë, ja ka pru nga të bukurin Prizrenit, shumë bukur ka punu, e meriton prap mandatin e dytë. Po kjo mirë kulturë, kjo kultura e Prizrenit, kjo mirë, që e kemi një sportistet Prizrenit që shherët. Po kryetari me stafin e vetë, mjaft mirë janë të punu, çka më thonë, mirë, shka mirë po shifët. Kjo shtatore tashmë identifikon qytetrimin e lashtë që ka pasur Prizreni dhe populli i lirë.